Ju gjenden pranë në kohën kur ata kishin më shumë nevoj, dhe qytetarët italian nuk e kanë harruar mirësinë e mjekëve shqiptar gjatë ditëve më të vështira. Për t'i falendëruar ata për sakrificën e tyre të madhe, ciklistët e Pedale Marense organizuan një tur nga Conegliano në Rom, edhe pse do donin që turi i tyre të përfundonte në Tiranë, plan të cilin nuk e realizuan dot për shkak të kufizimeve televizies. Ekipi i përbër nga Andrea Miozzo, Andrea Michelet, Andrea Dalcol, Alessandro Sanson, Elio Montinaro dhe Giuseppe Macchia, ditën e djeshme nisën turin Itali-Shqipëri, një udhtim që do të përfundojnë në 23 gusht në Rom. Ekipi që u nis ditën e djeshme nga Conegliano do të zhvillojë edhe një ndalesë në Spitalin e Breshës, aty ku mjekët shqiptar kanë shërbyer gjatë javëve më të vështira. Pasi të arrijnë në kryeqytet, ata do të ndalen në selinë e mbrojtjes civile kombëtare për të dorëzuar paratë mbledhura nga biznesmenet në Treviso. Në përfundim të udhëtimit, ata do të vizitojnë ambasadën shqiptare, ku do të zhvillojnë një takim me ambasadoren Anila Bitrelani, të cilës do t'i përcjellin falënderimet e tyre dhe të popullit italian.